Shikues të nderuar, përshëndetje. Vazhdoj me pyetjet e Snapchatit. Jo, nuk jam tut, jam shashtrit. Jo bre nuk jam e një madh, mos ma ngjet një nonën ja kojsha, lene poshtë familjen. Emnin nuk ma ka ngjit, emnin ma ka lën axha im. Mas shumti u mungon 5 milion euro veç, edhe naj çikë e mirë. Unë e kom qef me pas Lamborghini Aventador, si gjithë qytetarët e Kosovës. Unë vyn nashta 10 minuta 15, po videoja videon dhe të bëj zgjat vëlla pak ma shumë, se është puna që këtë videon e bëj vet, pa më ndihmu kërkush. Po dukesh mirë. Mercedes Benz. Numrin e kamës e kam 42. Bes, se është diçka që më tutë, se s'të kishe pëlqy, kishe nalë videot, edhe ditën e mirë. Po vi vi shpesh në Vushtrri. Me video ku me vazhdu deri të bëhna bajat, kështu dhe t'ja u mënoj fort. Po do të luftoj. Është e vërtetë dhe mendoj që secili duhet të luftoj për vendin e tij. Gjithashtu mendoj se Parlamenti i Republikës së Kosovës duhet në që të pos e hina fellit pak. Po ty du mas shumti. As vetë s'di sa du. Dyqysh, interesant, s'po më besu që du kaq shumë. As nuk pe di kush je. Unë e du ma shumë mamin, edhe babin e dua mamin ma shumë. Aktori jem i preferuar është Jason Statham, Jackie Chan. Pff, edhe najkush pa lidhje. Valloj nuk e di a kam zonin e mirë atë keq, veç unë për veti kur e ngoj zonin tem video ose najkun, të merruhna. Na teshin qëta djem të në ditën e lume të na shënu. Unë nuk e di qysh po mujnë. Femna jem e parë e ka pas emrin edhe u kanë e shihni në vazhdim. Moj dashnia jeme je gjallë. Faleminderit shumë për juve që keni bo pyetje, shihemi herën tjetër. Ku me vazhdu me bo video ma shumë për YouTube dhe ku me bo dë ma in. Peace out.